pyetje, cilët t'ja apo një përgjigje për këtë fundit, sepse kjo ka sens të thuhet. Si thatë ju? Që nga dalë? Që ndodhë në mënyrë të nga dalë bashkimet. Që kujtoj të gjitha demarshet që ka bërë Partia Demokratike, grupi parlamentar i saj, dhe jo vetëm, po dhe kryesia i saj. Thehuni ka vetëm një palë dhe kjo është Partia Demokratike dashme, nëse kjo është histori semantikës. Edhe kuptova pyetjen, pasaj nuk është histori. Mbledhjet janë një, grupi parlamentar është një, njoftimet u shkojnë të gjithve, sipas dëshirës dhe nevojës dhe interesit se cili bën detyrën e vet. Tani, ka mundësi mos më ndërhyrë se po flas këtë gjë. Kryetari i grupit është Engelejt Lutfi Alibeaj, dhe kjo është e sigurt. Ajo që po thosha dhe është me rëndësi, është kjo gjë. Kujtohuni që në prill thirrjen, platformën që grupi parlamentar ka bërë të gjithë deputetëve. Atëherë për të parandaluar atë që ishte krijimi i strukturave paralele. Apo jo? Thirrje me tekst, me përmbajtje dhe me terma. Dhe jo vetëm kaq, po gjithmonë thirrja e gjithë antarëve të grupit parlamentar për të mbajtur një qëndrim, jo vetëm në aspektin partiak, por atë politik. Kështu që të paktën për këtë gjë nuk mund të qortohemi, mund të qortohemi për shumë gjëra, por nuk mund të qortohemi për faktin që ne kemi dashur në kuptimin e vërtet të ndershëm dhe kemi bërë gjithçka dhe kemi kontribuar gjithçka për të qenë bashkë, sepse një gjë është e sigurt. Pavarësisht të gjitha tallazeve, çorobitjeve që mund kemi ne këtu, është tjetër histori kur si qytet tashmë, por se ka një interes që është interesi i madh, jo vetëm i demokratëve, i gjithë shqiptarëve. Një orë e më parë të dalim përballë të gjithë së bashku asaj që është e keqja e madhe këtij vendi, dhe që është regjimi i Edi Ramës, i replikuar në secilën prej bashkive. Për të bërë këtë, do duhet bashkojmë çdo fluks dhe çdo forcë poshtë në bazë, sepse ata janë që do t'i vënë gjoksin shpatullave kësaj gjëje. E për këtë arsye, edhe ajo se çfarë ne artikulojmë është të gjejmë, të mundohemi të kontribuojmë, të gjejmë një kandidat të vetëm i cili të përfshi të gjitha flukset, edhe pse ato mund të jetë paksa çoroditura, edhe ato të cilat ca kohë më parë nuk kanë dalë në zgjedhje, edhe pjesën ngrita, themi edhe këtë. Pra të gjithë, sepse kjo është mënyra se si do duhet përballemi. Të gjithë bashkë me moral. Kjo është e rëndësishme. Këtu jemi në fillim, këtu jemi në fillim. Shumë faleminderit. Apo kriteret që keni ju për kandidatët? Kemi takime me kryetarët e zotit Basha në Deg. Miru pafshim, do kemi përsëri kohë për takuar. Shumë interes nga ana e gazetarëve.